Përfaqësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë ka dënuar ashpër aktet e dhunës në protestën opozitare. Përmes një deklarate, ambasada amerikane i kërkoi Partisë Demokratike të distancohet nga dhuna dhe të sigurohet që protestat ardhshme të jenë paqësore. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon dhunën e ndodhur gjatë protestës së sotme në Tiranë. E drejta e qytetarëve për të mbledhur, për të bërë kërkesa qeverisë dhe për të protestuar paqësisht, është simboli i një shoqërie të lirë dhe të shëndetshme. Sidoqoft, aktet e tilla si hedhja e gurve, vënia flak strukturave dhe dëmtimi i pronës publike nuk përputhet me vlerat demokratike. I bëjmë thirrje Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe të gjitha partive të tjera të hedhin poshtë këto akte dhe të marrin të gjitha hapat e nevojshëm për të siguruar që në të ardhmen protestat të mbeten paqësore dhe konstruktive. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian dënoi dhunën e ushtruar në protestën e opozitës. Përmes një deklarate, delegacioni shkruan se ndoqi nga afër tubimin organizuar nga partitë opozitare sot në Tiranë. Sipas zyrës së BE-s, është e drejta e qytetarëve për të shprehur shqetësimet dhe pakënaqësinë përmes protestës paqësore. Është një tipar thelbësor i demokracisë moderne evropiane, edhe si e tillë duhet ruajtur. Reagimi i delegacionit të Bashkimit Evropian vjen me dënimin e dhunës duke theksuar se kthimi te dhuna është i papranueshëm. Shqipëria, thekson delegacioni, përballet me një agjend të vështirë reformash në lidhje me procesin e integrimit të saj evropian. BE i bën thirrje gjithë partive dhe nëpunësve publik, përfshirë veçanërisht opozitën, që ta dënojnë dhunën dhe të angazhohen në një dialog politik dhe konstruktiv.